i Partisë Demokratike. Mirë, ndryshojmë temën e informacioneve tona, pasi do të kemi të tjera lidhje për politikën edhe në minutat në vijim. Tashmë, Ministri i Brendshëm Hoxha ka deklaruar pak më parë se është përzgjedhur emri se kush do të jetë tashmë emri që do t'i propozohet kryeministrit për postin e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Detajet do t'na i raportoj kolegu Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, çfarë ore mendohet që të zyrtarizohet emri nga pikëzimi tashmë i kandidatëve për postin e ri të drejtorit të policisë së shtetit? Ajo që është e sigurt Nertil është që emri do të shkojë sot pra nga ministri i Brendshëm zoti Hoxha në zyrën e kryeministit Edi Rama, por ky i fundit nuk dihet saktësisht nëse do ta firmos përgjatë ditës së sotme apo do të pres ditën e mërkurë, kur në fakt do të jetë edhe mbledhja radhës së qeverisë për ta zyrtarizuar në mënyrë të plotë pra emërimin e ri. Sot zoti Hoxha përmes një deklarate të shkurtër për media, i pyetur pra në lidhje me të gjithë procesin që është ndjekur pra deri më tani për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, është shprehur se pritet nga momenti në moment që t'ia dërgoj pra kryeministit Rama propozimin e tij, sigurisht deri diku të argumentuar përmes një raporti të plotë i cili është ndihmuar edhe nga ana e komisionit të posaçëm i cili ishte ngritur më herët pra në ministri të brendshme për të bërë të mundur kopësitjen e garës dhe të konkurrentëve pra që shfaqin dëshirën për të qenë pjesë e kësaj gare. Megjithatë ligji ka një kleçk i ri, ligji i ri i policisë së shtetit, duke padur parasysh se ka një pikëzim tashmë të plot të 11 kandidatëve. Pra, zoti Hoxha është i lirë të jap si emër pra të sugjeruar, jo domosdoshmërisht më të mirën pra të pikëzuar, por mund të zgjedhë edhe në mesin e emrave të tjerë, të cilën ai është të arsyeshëm se mund të jetë ministri të brendshëm për të përzgjedhur pavarësisht rënditjes nga pikëzimi. Pikërisht, kjo është ajo çfarë thot ligji, por kjo nuk nënkupton që zoti Hoxha për shembull të ketë përzgjedhur më të mirën e pikëzuar. Nga ana tjetër pritet që nga momenti në moment, paktën sipas asaj që tha zoti Hoxha, të publikohen në web faqen zyrtare të Ministrisë së Brendshme lista e plotë 11 kandidatëve të pikëzuar. Nga kandidati që ka marrë më shumë pikë pra nga ana e komisionit të posaçëm të ngritur pra pikërisht për këtë garë deri tek kandidati më i dobët. Sigurisht që kjo renditje pak a shumë do të jepte një imazh të qartë të asaj se çfarë mund të propozojë zoti Hoxha, megjithatë riktheksoj edhe një herë tjetër që gjithsesi renditja mund të ndryshojë me emrin që ai do të dërgojë pra pranë zyrës së kryeministrit. Patjetër që jemi pothuajse në të njëjtat emra që përmenden në javën e fundit pra si kandidat potencial për të bërë drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, ka pasur zhvillime mjaft interesante në ditët e fundit në lidhje me këtë garë. Për herë të parë ndoshta kemi të bëjmë me një garë e cila nuk e di nëse mund të quhet e kontestuar ose jo, pasi kjo pritet të vlerësohet në vijim, por që në fakt të gjithë emrat të cilët janë përmendur nuk ka pasur ndoshta një kandidaturë e cila ka ngritur baraspesh të madhe për të thënë si një garë e paracaktuar. Pra, lista e emrave vjen të qëndroj aktive e pretendentëve, përfshirë drejtorin e Elbasanit, atë të Durrësit, sigurisht drejtori i policisë kriminale Nerita Nallbati dhe patjetër edhe zëvendës drejtori i policisë së Lezhës Altin Mena. Pra jemi te kjo katërshe e cila njëri prej tyre mendohet dhe dyshohet se është pra emri që ka përzgjedhur zoti Hoxha për t'ia propozuar kryeministrit Edi Rama, i cili mendohet se mund ta firmosë ditën e sotme, por edhe jo që pritet të shihet në vetëm në orët në vijim. E sigurt është që lista me pikëzimin pritet të publikohet sot, çfarë patjetër do t'i jap një qasje më të plot pra të një emri që mund të shkojë drejt propozimit. Kam përshtypjen që zoti Hoxha me shumë mundësi, por nuk mund të thuhet me siguri, mund të shkojë drejt propozimit pra edhe të emrit më të pikëzuar nga ana e komisionit, por që patjetër referuar ligjit edhe mund ta ndryshojë një gjë të tillë. Por që logjikisht kjo do të sepse ndryshe i bie që komisioni që ka përzgjedhur apo ka bërë pikëzimin, atëherë nëse zgjidhet për shembull, zgjidhet ai që është rënditur i treti nga pikëzimi dhe propozon ministrin, ndërkohë që ai që është i pari e ka zgjedhur komisioni, atëherë i bie që komisioni ka një le të themi një përplasje në parim apo jo. Në fakt, nga ana logjike, një gjë e tillë kështu është, por kam përshtypjen që ligji është bërë edhe me praktikën si një antar në thonjza e katërt, pra ministri i brendshëm i komisionit, i cili jep edhe vlerësimin e tij dhe është e arsyeshme pra për shembull një kandidaturë që mund të dalë e dyta apo e treta
me vlerësimin e komisionit, që mund të kap detaje të rëndësishme që mund t'i ken pra këto kandidatura të rendituar më poshtë dhe që mund të përfitoj për t'i ngritur nëse mund të themi në këtë formë në renditje dhe për të bërë propozimin për drejtorët të përgjithshëm të policisë së shtetit. Gjithsesi është një garë që bëhet për herë të parë dhe pritet të shihet vetëm në vijim nëse do të shkohet pra për propozimin e parë apo do të shkojë zoti Hoxha me propozimet më poshtme pra të renditura nga ana e komisionit. Sigurisht vlen të përmendet që komisioni është përbërë nga sekretaria e përgjithshme e Ministrisë së Brendshme Suzana Hoxha, zëvendës ministri Lamallari dhe nga ana tjetër edhe pjesë e komisionit ka qenë drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Florian Sulejmani, të cilët për disa ditë me radhë përveç se i intervistuan, përveç se pan gjitha kandidaturat e gjithë se cilit, bën edhe pikëzimin e tyre në mënyrë të plotë. Procesi, të paktën si që tha edhe sot Ministri Hoxha në këtë deklarat për shtyp, është ndjekur nga partnerët ndërkombëtar, të cilët sigurisht janë të paktën një garanci që procesi ka qenë i rregullt dhe nuk ka patur kontestime. Faleminderit, Sokol Tema, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim, në momentin që do të kemi edhe publikimin edhe të pikëzimit pas garës për përzgjedhjen e kreut të ri të policisë shtetit dhe më pas ndoshta edhe më vonë emri që do i propozohet nga ministri i Brendshëm kryeministrit Edi Rama për ta firmosur atë. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, qëndroni me ne, kthehemi më njëherë.